Numri i grevistëve që ndodhen këtu në qendrën shëndetësore të Uzinës së Ballshit vazhdon të jetë po ai, megjithëse njëri prej naftotarëve është në spital. Aleksandër Mejdani nuk mund të rikthehet në grevë për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore, por është zvendësuar nga një tjetër naftotar. Greva vazhdon në të njëjtat kushte dhe me të njëjtat kërkesa për autoritetet. Në ditën e 6 të grevës turist, shëndeti naftotarëve po përketësohet, me pakta që kanë nga mosushqyerja zhdembja e kokës. Që po e mposhtin vetëm me paracetamol. Ndihemi shumë të kputur. Koka marri mendshme, siç do na gjesin gjeti shokun ton. Prandaj i lutem zotit kryeministit të marrë masa sa më parë. Gjendja më tepër ndodhet nëpërmjet stresit që këta na kanë futur ne dhe familjeve tona. Nuk kemi se çfarë tregojmë në nga hallet e naftarëve më. Këto janë halle që janë treguar prej një jave, prej 11 muajsh, janë shumë të qarta. Është një problem social-ekonomik që duhet zgjidhur dhe këtë e din shumë mirë ata kush e kanë dorë zgjidhjen. Nuk pranojnë të lënë ambientet e grevës për të ndjekur nga mjekët në spital, pasi mund të infektohen. Kemi frikë të shkojmë drejt ambienteve shëndetësore për një arsye sepse dihet që atje qarkullojnë shumë persona që të japin analiza mbi Covidin, jo se ne këtu nuk kemi frikë, por ruhemi duke ditur që nuk janë shfaqur shenja të tilla deri në momentin që flasim. Se do pranoni për një sorumë të shkojnë në spital? S'pranojnë për një arsye, se s'dihet Covidi është në përkënd, na ju nuk pranojnë të marim ilaqe në spital, kur ruhemi. Tani vret dhe indiferenca instancave shtetërore. Letë reagojnë, qovë dhe negativisht, letë tonë që kjo rafineri mbyllet. Nuk kuptoj heshtjen. Të shqetësuar për gjendjen e tyre shëndetësore, jashtë ambienteve të rafinerisë, qëndrojnë familjarët e naftëtarëve, por dhe kolegët e tyre, të cilët janë të gatshëm t'i zvendësojnë në rast se shëndeti ndonjërit prej tyre përketësohet.